është zhvilluar mbrëmjen e së martës koncerti Balkan Pazar. Publiku që kishë mbushur sheshin Liria, mes të cilve qytetar, por dhe pushues e vizitor që ndodhen këtë fillim gushti në qytet duke pushuar, doqën performancë muzikore të grupit Balkan Pazar. Grupi Balkan Pazar është formuar në vitin 2018 nga ideja e Wilson Luari, muzikant dhe muzikoterapist shqiptar që jeton Itali, në bashkëpunim me muzikant të tjerë të grupit të gjithë italian. Ideja e projektit lindi nga një grup shokësh dhe kolegësh me synimin që të sidhni në skenën e muzikës italiane kulturën ballkanike, sidomos atë shqiptare. Repertori i grupit Balkan Pazar përmban më shumë se 50 këngë, disa të marra nga folklori ballkanik si dhe krijimet e reja të vetë grupit. Pjesëmarrësit ndoqën disa pjesë muzikore, një miksim i traditës me muzikën rock. Grupi Balkan Pazar e ka marrë emrin si një tribut ndaj filmit me të njëjtën titull të regjisorit shqiptar Edmond Budina. Koncerti në sheshin Liria nisi në orën 21 dhe u ndoq me mjaft interes nga pjesëmarrësit që mbushën sheshin.